Mesazhi për të gjithë njerëzit e Kosovës, pa për dallime këndeja pa andej, sepse më tepër debatet e ashpra mes njerëzve, që është një civil nga njerëz sesa të njerëzve që kanë qenë në luftë, por debatet duhet të merren krejt normale, debate të rregullta, në sozat kornizave demokratike. Mesazhi për gjithë qytetarët e vendit është mos merren me historinë e së shkuarës, por të shikojmë të gjithë së bashku për historinë e së ardhmes. Do të ndërrohet, të respektohet ai që e ndërton dhe sakrifikon për të ardhmen. Natyrisht gjithmonë do të jemi krenar me të kaluarën, po përgjegjësia jonë është i takon së ardhmes.